Përshëndetje miq nderuar nga NTV Televizion. Në emisionin e parë folëm pak mbi fitoterapinë, mbi shkencën e fitoterapisë. Çfarë është fitoterapia? Ku bashkëbiseduam dhe bëm një bisedë. Mendojmë shumë iluminuese ose shumë dritëdhënëse mbi këtë degë të mjekësisë e cila merret me produktet bimore, kryesisht me ekstraktin e tyre në formën e preparatit bimore. Në emisionin e sotëm do të ndalemi sërisht me mjekun kryesisht nga Kosova, Ekrem Hajridinaj, i cili kryesisht ka dhe një institut ose më saktë një laborator në qytetin e Gentit në Belgjikë, ku aktualisht ne do përqendrohemi dhe për të bashkëbiseduar dhe për të bërë një bisedë më adekuate dhe më të plot mbi trajtimin e disa sëmundjeve, kryesisht dhe mbi disa bim, të cilat ne do t'i bashkëbisedojmë ose do t'i flasim. Dhe do të flasim pak për certifikimin dhe për njohjen ose më sakt për zhvillimin e kësaj shkence, e cila është një ndër shkencat më të vjetra, më të lashta dhe më kryesore në shumë, mund ta themi, në parandalimin e shumë sëmundjeve dhe në trajtimin e shumë sëmundjeve të ndryshme. Kryesisht me mua sërish do të jetë i ftuar mjeku nga Kosova, Ekrem Hajridinaj, ku do të flasim dhe më shumë në brëndësi të fitoterapisë dhe në lidhje me disa bim të cilat ndihmojnë në parandalimin e shumë sëmundjeve. Pra, ne po flisnim në emisionin e galuar, doktor, pra pjesën hyrëse, kryesisht, çfarë është kjo fitoterapia, përse ne nuk e njohim fitoterapinë dhe përse sot nuk njihet shkenca, ose më sakt, ky produkt, ose kjo nën shkencë e mjekësisë e cila është një ndër kolonat e mjekësisë, ku mirët me studimin dhe me përgatitjen e shumë barnave të ndryshme me ekstrakt kryesor bimor. Me qënë se emisionin e galuar, ju po më thoshnit pak ose po flisnim pak për pjesën e disa bimve të cilet ju dhe po e tregonit, kryesisht të lutem të ndalemi pak mbi disa bim të cilet kanë një efekt të madh preventus ose deri diku profilaktik ose bëj një trajtim në rastin e një sëmundje të ndryshme. Nuk e di çfarë mendimi keni përsa i përket bimve që u përmendët dhe asaj bime specifike që u edhe e treguat në emisionin e kaluar. Të lutemi të ndalemi pak tek disa bim ku bëhet edhe ekstrakti tyre me pjesën e fitoterapeutikëve. Po, para se të hyj të ke bimat, të cënën në njërën e kalu me vetëm e tregova, më shëftim, sepse dhe vetë instituti ka emrin e kësa edhime, Sideri, Sideriti Siriaka, është qaj malit, që Shqipëri është shumë njoftë, më shumë se të ne në Kosovë, por sigurisht është njoftë edhe në vendet në Greqi, Macedoni, Turki, duke parë emrin, Siriaka thuhet se origjinën e ka nga Siria, mirë po sigurisht që edhe vendi ynë është shumë i përshtatshëm që kjo bim të mbijetoj apo edhe të bëhet në vendet të djeshtë tona. Para se të hyj në bim, kisha dhe vetëm një fjalita them për esencën dhe një mshërcim që kanë ekstraktet dhe të fitoterapisë, apo të ekstrakte të farmacisë bimore, besoj se ato duhet të jenë 100% natyrore. Dhe duhet të jenë për shkak se tash në kohën e sotit shumë i përbahen se është natyrore, mirë po nëse shikojmë mbrapa, atëherë nuk janë të gjithë ashtu si që mendojmë. Apo këtëm se ke vu një bim atë, do të shikojmë se cilat janë ato pjesë të ndihmëse, të cilat i kanë vu për me shien, për me regullu ngjyrën e qapotion, densitetin e këto. Dhe të këtë kemi të bëjmë, nëse është fitoterapi, është do më terapi me përbajtje bimore, atër do tjetë 100% bimore. Mekanizmat të jenë të qarë biokimik dhe të kenë efekte klinike, dhe ajo është më rëndësi. Do të kenë fakte shkencore, që vërtet nuk mungojnë, ma kemi njaftë literatura, unë nuk jam ato, aji i cili ka zvullu, kanë qenë botanistët për para, njerës, na i përmbahme vetë në publikime, ne i përmbahme publikime shkencore, e nuk e përjashtojmë rastit që edhe ne vetë të bëjmë zvullimin e diçka që nuk është zvulluar në herë, sepse shkenca është dojë avancon, e rastisht mund të shohën gjdo e në laborator, me shohë shumë gjonët të laborator që kur nuk i kom lezu, dhe kur nuk i kim pa, një për shohë i regjistroj
edhe mundohna mi kuptu se se si ka. Pastaj është në rëndësi edhe mënyra e përpunimit të ekstrakteve, si përpunohen ato, ku përpunohen. Dhe ne kemi një përmbajtësore, si ta them një liber, cila quat farmakope, e cila është për farmacista. Mirë po, ne përmbajmë gjithashtu dhe të shikojmë se çka kanë thamë dhe çka kanë tregu të pare, Hipokrati dhe tjerë të shkencëtarë. Kështu që edhe toka, faktikisht, nëse kemi të bëjmë ato që janë të mbjellat, kur t'i humi, është në rëndësi, si është mbjell, si është korë, si e kanë qenë kushtet atmosferike, si kanë qenë, po, toka ka qenë e pasur me minerale, me cilë mineral, mineral, te rja e tyre, paketimi, edhe intencioni ju të gjatë përgaditës, të gjitha ato janë të rëndësishme. Dhe të tëtë, i fundit është substanca aktive, që pa tjetër është rëndësishme, dhe që janë, mirë po, ajo është vetëm çështja fizike. Mirë po, kur kemi punë me shëndetin, ne kemi të bëjmë jo vetëm me çështjen fizike, por kemi të edhe çështjen spirituale. Dhe të tëtë, çështjen fizike, dhimbja, trupi, defekte, që i ndjejmë, mirë po jenë edhe qështë spirituale, të cilat e shumë të rëndësishme, se kemi smundje që nuk ka rinje, për shambull, por ndjenja tjë në asë mënyre që për shambull ndjenjë këtë dhe thoni problemet spirituale, mendore ose spirituale, e shkaktojnë atë fizike, po e kontra. Dhe të tëtë energjia të cila gjendë të një bimë është shumë e rëndësishme. Energjia nuk po hi në atë temë, se nuk është temë një, mirë po energjia për cilë. Energjia është një bimë. Bimë të janë interesante, bimë janë ma interesante se ne që i neglizhojnë. Ato bimë të cilat të shkamu i korin, ato nuk vdesin, dhe të tëtë energjia kam betur një korin. Nësë në këtë qaj këtë para mje e kam, dhe ta shë futin i ujë, dhe me një procedur të vogër i zjerë të gjitha substancat dhe kanë diktim. Ate kjo është që një vit e korur në Shqipëri, besoj që një vit, edhe më ka arë të është një laboratur në tim, sigurisht që 6 muaj, dhe prapë se prapë ka diska mrenda, të më dhejtë, ose prapë të qenë energjis, si mundi të jetë të në vim. Dhe të është shumë në rëndësi e energjia që është në vim. Prandaj është në rëndësi si përdore kjo ekstrakt. Nuk është vetëm sasia në rëndësi, të din doza maksimale e produktit të e substancës aktive, normal me mjekësi klasike, ajo është në rëndësi për vëllëvimin e një varë. Mirë por në fitoterapi, ajo nuk është, është në rëndësi, po jo nuk është në rëndësishme. Sepse një gram për shemë të marë mentën, menta piperita apo arvensis, nëse marë një gram mentol, që është një pjesë e mentës, me edhe izoloj, edhe futëm në organizëm, nuk ka dhe trim më të një se sa një miligram në tër që mjerët me bimën se bashku. Këto prapë të shkjellu në dhe tjetër, sepse është kompleksi i cili dhe prom, nuk është substanca aktive e vetën e që koronam. Pa tjetër, pa tjetër. Për të pytja tjetër në duke të ishte për bimën, kjo të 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 si e trilova është, e kam gjithë këtë bimë, se është vërtet një bimë e cila një diko 20-30 cm e gjatë, rritët zakonisht në vendet mediterane, Shqipëri, Kosovë, Macedoni, ma tepër në Shqipëri se në Kosovë, Macedoni, Greqi, në vendet Balkanit të tëtë, dhe e ka, është një bimë shumë e fort, dhe dhe kam zirë pasë shumë e fort, i qëndron dimrave shumë të fort, i qëndron dhe rejrave shumë të fort. Oshtë një bimë që rritët në përshkëmbej, dhe tëtë e ka edhe toka e cila gjenë nërë, është nuk shumë e pasë, në mi për kjo i qëndron pasaj. Dhe të për këtë edhe është si tradicionale shqiptare, shqiptare të shqiptisit dhe mos e pinë këtë qaj, edhe onë për vetit nuk e kam njohër në parkta, dhe në vitet 2010 ikon, ashtu, edhe faktikisht fakt me të epe nuk ka interesue, edhe emrin e ka gjithë institutit me këtë bimë, dhe kjo bimë është shumë e pasër, është gjithashtu e përshume në materia medika, dhe të faktikisht në, si të thujmë, në librit që e konsumojmë ose e përdorim në farmaci dhe të para e kanë përdorë edhe e kanë shkruar faktikisht Hipokrati dhe të parë Paracelsiusi edhe shkencëtarë tjerë, Galenusi. Do të thotë është e përshkruar mirë kjo bim me të gjitha efektet e saj, domthonë edhe në Evropë e Komisionin Evropian, në EMA, domthonë në European Medicine Agency, por gjithashtu është shumë e përshkruar. Dhe pse e kam sjellë kë? Pastaj një arsye shumë e fortë.
Po, sepse ma... organizmi, ti e thamë më herët, janë tri gjona të rëndësishme. Nëse në organizme i kemë tri gjona, atëherë nuk duhet të frikohemi për asnjë problem të jashtë. Do të kemi imuniteti, do të kemi anti-inflamatuar, do të kemi edhe antioksidant apo antioksidant të mirë dhe organizmin tërë. Si ti marim këtu, ose a kemi këtu në organizmin tërë. Unë besoj se disa e kemë, se trupi jom është i dërtum në atë mënyrë që ne ti bëjmë këtu në organizmin tërë dhe nëse kemi probleme të jashme, atër ne do t'i këndërvime atyre. Imuniteti është i regullum, ne edhim si është i regullum. Edhe është në moment jemi të ndrojtur nga mikrobet e të cilat vinë nga jashtë. Do të të është një punë e mire. Nëse e dyta është antioksidant, atër gjithashtu me antushimit, nëse marëm, dhe kemi për ne organizmë dhe procesin fiziologike në regull dhe organizmë të, atër prap jemi një regull. Dhe në pjesën tjetër në anti-inflamatuar, gjithashtu proceset anti-inflamatore edhe këto i regullon organizmë një. Mirë po, nga njëherë, kemi nevojë. Në rastet të veçanta, ose gjithimi jo i mirë fiziologik e në organizmin tonë, ose kemi pas në ismundje, ose kemi pas në operacion, ose kemi pas në post-viral infekcion, post-virale, ose qka po diu, të gjitha këto edopsojmë organizmin tonë, dhe nga njëherë kemi nevoj për intervenime të jashtëme. Ta shumë në këtë punë, onë kanë thamë, dhe themë, që kanë gjithë një bimë, për shumë, si beri të siria, ka të tri elemente të ka. Antimikrobial, antioksidant dhe anti-inflamatuar. Pra në që qaj e shilë, po, po. Janë të tume me shkencë, ka njerës që kanë shuar për bimën tonë, përse ne kemi shuar me pak në Shqipërinë dhe në Kosovë, kërse këtë kanë bërë doktoratura njerëzit, kanë në universitetet, kanë hasë në një profesor, i cili ka shuar 200 pasje për këtë bimë, kërse unë nuk kam lizuar 200 pasje në literaturën shqiptare. Mirë po, jam lejnë, sepse ka, për shambull, polifenole të mjaftushme, terpenoide të mjaftushme, tanine të mjaftushme, izoskutelarine të mjaftushme, iridoide, ursolin, të gjitha këto bëjnë grupe të mëja që ndashta nuk i di edhe shumë, se une kam pak një specialitet ndashta tjetër për bosë këtyre, mirë po i kam lezuar dhe i kam studuar në një masë, sa une për nevojat të cilat i përdori për zbulimin ose për zhvillimin e produkteve të mija. Do të thotë kam në gjitha substancat e nevojshme për në posto tri elemente, dhe se këto tri elemente i kemi në organizmin tonë, atëherë nuk të të frigohen, nuk të thotë prej gjitha smundjeve, mirë po prej shumë smundjeve nuk të të frigohen, atëherë dhe se që kemi organizmin e fort. Po, shumë e sakt. Kur ju po thoshit për këtë bim, duhet a njihni edhe këtë bim që unë do u them në këto sekonda, është një bim e cila është bim shumë e fuqishme dhe ka veprime shumë të larta anti-inflamatore dhe anti-mukotike. Bëhet fjalë për bimën Gallum Verum, ose për ngjitëse në vërtet, nërkohë që ne e shkelim, e hedhim, ose bëhet fjalë për këtë bim, doktori, që na ngjitet në përduar, që na ngjit në përkëmbë, dhe kjo quhet Gallum Verum. Nuk e di sa njihet atje në Belgjikë dhe kërkime të uaja shkencore. Këtë kjo bim, unë e njohë këtë bim, së unë e faktikisht unë e shikoj dhe më interesoj, nuk e kam në galerik të tim, ose në formulat e mija në produkte që do t'i trebaj me vonë, nuk i kam, por e njohë këtë bim, faktikisht është bim jashtë zakonisht e mirë, është një anti-inflamator jashtë zakonisht i forë, faktikisht në Evropë këtë është përdorë me shekuj edhe për trajtimin e kancerit ose tumorve, se këto që është një anti-inflamator, është një anti-oksidant, dhe për këtë arsye kam përdorë, unë nuk e përdori këtë bim, jo rastisht ose jo fërën, por kam pas tjera prioritete, dhe është vërtet, javlen është ndër anti-inflamator shumë të fort për bimve medicinale. Po, po, krasë kësaj është Alkemila vulgaris, ose është manteli zonjës, i cili përdojrë për qregullimet neuroendokrine, për të balancuar pjeset e hormoneve të ndryshme, të prolaktoliberinës, të gonadotropinave, kërësisht edhe të hormoneve të folikostimulusit, të tirostimulusit, pra për të balancuar funksionet e gjendrave ose të glandulave tiroide, të funksioneve të hormoneve të glandulave mbiveshkore, të mineralokortikoidve, të glukokortikoidve, të hormoneve të pankreasit, të insulinës, të glukagonit,
të somatostatinës ndihmon shumë edhe kryesisht në proceset të ndryshme fiziologike, pra alkemia vulgaris ose manteli zonjës, bëhet fjalë edhe shumë bim, që në për e përmëndim edhe pak sekonda më parë, që edhe instituti ose laboratori që u keni ngritur, që ka emrin e qajt jeshil, ku me të vërtet, ne vëndyn, unë isha duke par, pak kohë më parë, në një studim që ishte kryer në vitin 1893 nga gazeta e njohur British Medicinal, ku flitej për studimin e bimës së Gallum Verum, ku unë dalë adhe më parë. Dhe flitej, ose mësa kishin studimet të ndryshme të cilat ishin kryer nga botanikët, nga personat të cilit njihnin mjaft mirë, shkencën ose më saktë strukturën biokimike të bimëve, por dhe mjekësinë. E njihnin shumë mirë, domethënë mjekësinë, biokiminë e bimës dhe bënin lidhjen ose ndërthurjen domethënë fiziologjike ndërmjet bimës dhe se si reagon kjo në trupin e personit. Dhe të Gallum Verum ose ngjitësia e vërtet kishte me të vërtet rezultate të mëdha në trajtimin e shumë, mund ta themi, inflamacioneve të lëkurës, për psoriaza, për dermato, për dermatite, për prurite, për urtikarje, madje edhe për dermatite të cilat manifestoheshin dhe me vatra, purulentoze ose me shelb. Dhe sot, fatkeqësisht, Shqipëria, vendi jonë dhe Kosova ka aq shumë bim sa që ne nuk ja dim vlerën. Ne i hedhim, kamomili është një bim madhështore, është një bim ose lulja radhishes, e cila quhet Taracasum officinalis, është një bim shumë madhështore. Pra, ka shumë bim lakra e bardhë, ekstrakti i saj, i cili përdoret kryesisht për sekrecionet ose për infeksionet mukotike vaginale, ose për infeksionet e ndryshme kryesisht të mykut dhe në sistemin pielokalicien për atër dveshkave. Pra, ajo që unë dua të them, ne jemi bërë armik me natyrën, doktori. Dhe fatkeqësisht, neve, natyra na shikon si armish, jo si miq, sepse ne kemi ardhur në këtë shkallë, saqë vetë nënë natyrë, ne e kemi bërë armikun e derës së shtëpisë. Po, këtë drejtë, kemi pasuri jashtëzakonisht të mëdha, resurse jashtëzakonisht të mëdha në natyrë. Ato janë faktikisht edhe resurset të cilat e përcaktojnë zhvillimin e një vendi. Do të thotë se ki potencialin njerëzor dhe resurset natyrore, edhe pse nuk janë ekonomisë, janë dy kushtet kryesore për zhvillimin e vendit, e këto të dyja i kemi ne. Prandaj, sidomos nëse flasim për farmaci, farmakologji ose varnat medicinale, atëherë të themi drejtën, kemi një potencial jashtëzakonisht të madh në Shqipëri dhe Kosovë, dhe kemi mundësi jashtëzakonisht të mëdha të bëjmë diçka, edhe pse unë kur t'i pyes njerëzit nga një herë për panajire, ju vetëm gatën e parë gjuni jashtë, kurse nuk mendoni diçka vetë të bëni atje, se keni të gjitha kushtet, sepse unë i pyes nga një herë dhe edhe se çka bëhet me këtë kontingent apo këtë kuantitet që hyrni në botën jashtëme, atëherë ndoshta shumica nuk e dinë dhe është shumë rëndësi për shkakun se vërtet bën shumë punë të mëdha ose shumë punë të rëndësishme për shëndetin e njerëzve në Shqipëri dhe në Kosovë dhe për shëndetin e të gjithë njerëzve në përgjithësi, nëse i përdorin këto në mënyrë të mirë dhe në vend. Unë kam bim faktikisht shumë në reportuarin tim të cilat i përdorin e barna të mia dhe përdorin faktikisht në kom ndarë në disa grupe apo tonë dhe në rrugë të frymarrje, sidomos për shkakun në traktin respirator, ku disa bimë janë të pasa mençushme në aspektin e infekcioneve zakonisht janë virale, dhe ato bakteriale dhe mikotike, dhe ne mund të shfrytëzojmë ato resurse të cilat i kemi në Kosovë dhe Shqipëri, për shembull ne përdori edhe pse në gjuhën shqipe ndoshta vjen shumë keq me këtë thënë ta mund të jem realist, nuk i kam harru ose nuk i përdori gjatë ditës temat e bimëve në gjuhën shqipe, mirë po mund të them këto në gjuhën latine, që kam të ilmus vulgaris, ilmus serpilis, të gjitha këto janë bimë të cilat të ne bëhen, janë salia officinalis, sa das në këtë di shërbele, për shumë një shqipi, është genciana viole, që të gjitha shqo përdojme, është boner, është saturea montana, është një ja po një fatta gjurësime, nuk i po janë dhe qëtë abim që unë i përdori dhe janë top ose listën premium për indikacione të rrugëve të si përmet o të ulta
të primarjes. Ndëgjoje për shembull këtë ju e quni sheh më duket mos gabofsha Sambukus Nigra, nuk e di është rrush i qenit apo si e quni ju, po është një bimë e cila gjithashtu është shumë më rëndësi fruti i saj, është shumë i pasur me antocian, është shumë i pasur me vitamin C, me minerale, është i pasur me aminos, acide, të cilat faktikisht për ne janë shumë të panjohur, edhe është më e keqja Luciana. Po në besoj që me këtë emision, nështa edhe nëse nuk kam shumë kohën ti do të dojsh edhe më mirë se unë, dhe se disa bimë për shembull janë asë mira sa institutet amerikane japin publikime shkencore, kurse në Shqipi ishte mirë për këta, ishte mirë për këtë, dhe mirë për këtë, po asë një nuk mund të thetën në njërën shkencore dhe si edhe pse. Ta marrën për shembull për rushin janit, asë Zambukus Nigra, si një bim shumë që bëhet një Shqipëri, edhe se cilë mund të përdojnë të. Unë cila bim ishte doktori, cila bim? Êshtë Zambukus Nigra. Êshtë rushi i qenit, në duke. Rushi i qenit, po, po. Po, dhe aji është frutat e tina, edhe gjetet, po gjetet nuk përdojnë, sa kone është përdojnë të fruti, dhe këtë në Belgjik njohet me formulën si formula e gjysheve. Fantastike. Për shumullë e gjyshe, sepse këtë, edhe këtë ta shërbitet të mastuf para luftet botënore, këtë janë shërbyrë, edhe në parnatore janë shërbyrë në produkte natyrore. Po ne kam shok këtë, kam masterin edhe profesorin tim, i cili 40 vite ka pas parnatorin e vetë, të denjë vitet e të leta, unë kam, nuk kam dërguar jashtë apotekës asë një njeri me barna tjera për posë të pyrë të bimore. Shumë me sakë, doktori. Për shumë kini edhe, pra ndaj, formula e gjyshe ka qenë me marrushin, me zi, me e hudhë pak mjallë, edhe e kam dërë një sirup i cili është fantastik për kolin, është fantastik për anti, për viroza, është fantastik për bakterje dhe mikoza, por edhe për kolin. Pra ndaj, para mendoje tash këtë produkt, ata kanë bënë këtë mënyrë me zilje. Por nëse këtë produkt e merë dhe e avancon me teknologji moderne dhe prej një e bënë gjasht koncentrimi, kuptohet duke marë parasysh që mos ta të kalojmë dozën e toksicitetit, se kuptohet që nuk janë bimë të cilat dhe të një marë e konsumërojmë, hajtë se nuk janë azhë, mirë po edhe këto bëjnë toksicitet, edhe këto mund të hemohesh, edhe me këto mund të vdesesh. Kështu që është ajo, në mund qdo gjë të edhin, është një fjallë e paracelsiusit me duke, qdo gjë është helmuse, asgjë nuk është helmuse, mirë po një të dozen të caktojmë, po, një duhet të dozen të përshtatëm. Për atë arsye, qdo dosje që paracitet, duhet paracitet me dozë toksicitetit duke logaritur ato në mosh, në mosh jo, val, por në kilogram. Ma nuk sa kilogram, shka këto në tot, ato do të të sigurohen publikimin të gjama. Oshtë bim e jash zakonshme. Tash me kohën me fundit, sigurosht për imunitet, është dhamë kjo bim shumë, a, e ka ma shumë interesant një zeltë madhe në Evropë dhe në Amerikë, që embron imunitetin, apo stimulon imunitetin, mbron organizmin nga virozat e tjera dhe është vërtet shkencëtarisht e vërtetuar dhe bazuar. Saktë, doktori. Madje kur po flisnit për infeksionet respiratore, më përpara, shumë kohë më përpara, gjyshe dini se si ta trajtonin këto, mund të themi, këto infeksionet të leta respiratore, faringite, laringite, ose pak tonsilite, dhe bëhet fjalë edhe për një bim tjetër, edhe ju duhet ta njihni me pa tjetër këtë bim që unë dua përmend. Bëhet fjalë për Juniperus communis, ose për dëllënjën e zezë, e cila është një bim fantastike, dhe ekstrakt i saj, vaj esenciali dëllënjës e zezë, madje, parandalon infeksionet respiratore të cilat stimulojnë ose sistemojnë në rrugët e sipërme respiratore, pra nuk i lënë që të shkojnë poshtë në strukturat e pulmoneve ose në mushkëri, që të mos manifestohen me lezione bronko-pulmonare ose trakeo-bronkitike, pra që ndrojnë vetëm në rrugët e sipërme respiratore dhe pacienti kështu shpëton, mund të themi, nga dëmtime afagjata ose nga lezione, i themi ne, intrapulmonare ose brënda cipës o mushkëris, që pacientin pas të ketë edhe bronko-pneumoni. Pra, ky Juniperus
komunis ose ekstrakti apo vaj esencial i dëllënjës e zezë është një vaj ose një bim shumë esenciale, ku dhe ju përmëndët këto bim që ne po bashkëbisedonim, janë shumë të rëndësishme, jo vetëm në trajtimin e shumë smundjeve, por edhe në mbajtjen, mund të themi në gjëndje funksionale të mekanizmave fiziologik, përmbajnë polifenol, komponimet polifenolit, resveratrol, kuarcetin, përmbajnë kryesisht dhe disa akceptor të hidrogenit, TPN i themi ne, DPN ose trifosfatopirimidin dinukleotidin, difosfatopirimidin dinukleotidin, të cilat janë shumë të rëndësishme, doktori. Pra bima është diçka shumë e madhe, ku këto e dini përse janë shtuar kaj shumë sëmundjet, sepse ne nuk e njohim natyren, ne nuk i njohim bimet, nuk e njohim majgjin që kryusi na ka falur. Dhe fatkeqësisht, dhe sot moshat e reja, kanë shumë sëmundje, ku dhe unë kam thëmë për një inflamacion ose për një sëmundje të moderuar, e cila quhet fibromialgia progresive moderuar. Kushdo njeri po thuaj se ka një dhimbje në krah, ka një dhimbje në shpatull, ka një dhimbje në këmbë, nuk qëndron dot në këmbë, do që të ulet, kur ecën, nuk ka një ecje, mund ta themi ne sistematike, kolona e tij spinale është e përkulur, gjumë nuk bën dot, një fjalim të artikuluar nuk bën dot, pra po shkojmë drejt njerëzimi të sëmur, doktori. Po, këtë drejt, të qama, kjo fibromialgia, po edhe kjo e thejnë e këtë sindromen e lodhjes kronike. Po, doktori, shumë e sakt. Atë janë shumë në avantajës sipër, dhe është për të bo me rakme një aspekt, sepse në këto kushtet të cilat jetojmë tash, sidomos në teknologjin dhe në zhvillimin e shpejt industrial, atëherë njerëzit më tepër e më tepër janë të angazhuar në punët të cilat nuk janë ndoshta nevojshme dhe janë të detyruar faktikisht të kryejnë ato punë. Dhe sepse nuk ke më kohë të merresh me vetë vetën, më vonë ato që janë të rëndësishme për me marrë në vetë vetën, si kur aktivitetet fizike, zgjedhja ushqimit, eventualisht zgjedhja ndjekimit, ato mungojnë të trija. Dhe jemi në një cirkull i cili është nga një herë shumë i vështirë për të kthyer, ose cirkull vicios, që vërtet jemi në atë cirkull dhe bën një kronicitet të cilën është vështirë ta kthesh në normalitet. Këtë besoj që ne mund të japim kontributin tonë me fitoterapi ose me edukim faktikisht, se nuk është ka çdo herë që ti çdo i sëmur të merr diçka nga suplementet apo nga fitoterapi. Mirë po, është në rëndësi edhe biseda, sepse mjekimi nuk është çdo herë me medikamente, por mjekimi është edhe me anë të folurit, duke marrë parasysh se psikologjia, edukatorët e tjerët e kanë rolin e vetë shumë të rëndësishëm, ndoshta nuk të kohë shumë rëndësishëm. Mirë po, kur ke fjalla tek traktet tonë, sistemi tonë organizmit si trakti respirator për shambull, unë besoj që sidomos në vitet e fundit me të gjitha këto infekcione virale, ne nuk do të kishim nevoj për asnjë medikament, faktikisht duke pasur resurset tona natyrore, nuk do të kishim nevoj për asnjë medikament, sidomos në moshat e reja nërë, në rëtë në vjeqe, ku në Belgjik në Europë është regulluar me vjeqë dhe në rëtë në vjetë, në rëtë në moshën në rëtë në vjetë, në normal nuk të zonë të ipën disa varna si kortikosteroidet, për shamo antibiotikët, anti-inflamatuar. E thashtë, këto e të rëndësishme. Por, në këto tri, që është e unë e kamon rëndësimi produkteve të mija, që të të ketë në një zamënësim, një pa tjetër. Njeri ju do të vetëm të largohi smundjen ose problemin, ashtu si që e ka filluar tyra dhe zotit, dhe këtë du të bëj me forca veta imunitare apo anti-inflamatore. Mirë po, nga një herë kemi nevoj për dërhyrje të jashme, por këtë nuk bëm të bëj me dërhyrje të ashpër dhe dëmtuese, si kur të janë për shembull varnat e forta konvencionale, që une nuk jam kundër, por ato do t'i përdorëm me vend edhe me kohë, edhe shumë në kohë të shkurë. Mirë po, kemi nevoj për një shtyri ose ndryrje të jashme, atër do t'i përdorëm banat ose
fitoterapeutikë ose çaja, s'është në rëndësi nëse gjen vektën ose seanca gojore apo to nëse është puna ndonjë lodhje kronike e cila është vështirë të trajtohet në mënyra tjera, po mund të bëhet edhe sepse nuk të ka vende në çdo lodhje në proceset fizike, se mund të jetë edhe nga proceset spirituale mendore që e shkakton fiziken, po është mund të jetë edhe kundërta. Mirë për në tim traktet respiratore vërtet kemi bindë të jashtë zakonshme në Shqipëri të cilat në Kosovë që besoj që 90% une nga i herë une jo nga një herë, por në shumë herë i vizitoj doktora, kemi kurse, kemi praktikisht të ndryshme, kemi mbledhje të ndryshme në Belgjikë profesionale, ku flas për shumë produkte të cilat kemi të në dispozicione në baratorë në Belgjikë, dhe flasim për viroza dhe për problemet e traktit respiratorë. Ne dim se 90-95% të gjitha infekcioneve të traktit respiratorë janë virale. Po. Këtë thot literatura, nëse dikur gjendis shkate, por nuk e pohojmë edhe rastin, nuk e pohojmë rastin që edhe tjenë edhe bakteria, se kemi edhe bakteria, kemi edhe parestale, kemi edhe mikotike, mirë po janë ato virale. Po mirë, që pak jemi nga për infekcionet virale? Nuk kemi edhe shumë, kemi njete ose produkte antivirale e sintetike që mund të përdorim e mentalisht, po pse mund të pse të përdorim kërë kemi këtu në përrandet, në përlivadet tonë, në përbriqe tonë. Por nëse këtu i përdorim dhe i bëjmë një strukturë ose i përpunojmë në një mënyrë mira dhe një fërbojmë një ekstrakt dhe një përfundim në një kapsul apo një sirup, atër është edhe punë në mirë, atër është kredibiliteti, dhe të të është edhe besyshmëria njëzë, se besej që këtu është një problem të këne, në më besyshmëria në gjithë, sepse edukata është e ullë, të dhja është e ullë, mirë po atë du të këtejnë. Shumë e sakë, shumë e sakë. Me njëzë të e shumë i angazhuar dhe besej që do t'ja rishë, unë dështë ajo pak i angazhuar se ka vërtet shumë punë dhe angazhime në Belgjikë. Mirë po, një dhima mund të bëjmë pa tjetër në të në aspektin në shkencuar. Dhe këtë është taj qenë si besoj i do kredibilitet, ja bësi shmëria, se kur të flasim e njërës tjesh, o, jam dhim, ose kur folim e njërës që jënë pak edhe në të në universitet, ose kemi në profesora, kemi në profesora këtë në përshamu kur flasim nga njërë, për nuk besoj në dhim. Ajo është për mendinin të amë është kooperaci, se nuk është ajo është me ndini do të kërshuaj se nuk besojnë lirë, kur i tash në heret, për një vedim muna me t'i përmend dhe tash të cila përdoren ende në mjekësi moderne dhe nuk mund të një pato. Dhe mirë po do t'ja stigojmë edhe të kremi kredibilitetin dhe të të tojmë se kjo bim ka këtë struktur anatomike fiziologike, kjo bim ka këtë struktur biokemike, kjo bim ka këtë substancë aktive, kjo substancë aktive mund të përdore për këtë indikacija. Mirë po, kjo zvlendë është ta, kur të bëjmë këtë provim, ose këtë përpunim në mënyrë që vërtet dojnë standarte evropiane, të kushtojnë punë, kushtojnë edhe anën financiare, atëherë përpunojnë në fabrika që këtë është paktitisht, e njëta bëhet në fabrika konvencionale, e njëta bëhet në provime që unë i bëjë, në një fitoterapeutike, sepse normat dhe standartet dhe në Evropë janë shumë fjarta, ti më këtë zonë një hapë një laborator, kur s'ke standartet dhe të mundësi është. Mirë po, kur të bëjsh të dyja dhe një produkti përfundimtar, del, që është në regull, atër kredibiliteti është në regull, njerës besojnë, kuptohet pacienti, ose aj që mërë produktin është përgjesi kryesor, se nëse ka dhe prim produkti, atër ka nëske një problem një qëtore. Edhe duhet të një fundit edhe të ta ndërprejnë dështëta se zgjata, kemi të bëjt edhe një njërës të cilët për shambull ja hupin kredibilitetin bive ose që është këtyne produkteve gjimore. A përto duhet t'jesh profesional për me trajtu një pacient me produkte gjimore. A përto duhet t'jesh gjana. Une shumë e urej një punë për shambull, une nuk tham se dikone shëroj me këp, une e shëroj me këp, une i japi dikujt mundësim në shëroj me këp, edhe atër është problemi të pacienti, edhe se dhe pacient me njëjtën diagnozë nuk kanë reagimet të njëjta, pra për shkejnë tjetër. Pra ndaj
kemi problem pastaj me njerëz të cilët për shembull e keq përdorin faktikisht edhe biznesin, për shembull e shoh shumë bim ose shumë produkte nga India, ka shumë produkte nga Kina, nga unë nuk tham se si janë mirë ose mirë, nuk mund të japë një perceptim nga punë, mirë po të duhet jemi ne shumë korrekt, duhet të informojmë mirë me të gjithë ato që kanë prejnë ato misbime së dhejnë në fund, atëherë me një punë edhe me një praktik të pacientët ose të klientët, edhe kjo duhet të jetë faktikisht një korp i njerëzve, a një korpus ose një tim i cilë bashkëpunën edhe dështë që me një kohë se nuk është e li, në një kohë a fa gjatë 2-3 tas jetë pësër që do t'ja rejnë, të ketë sukses dhe të përdori në një rregull. Po, doktori, shumë sakt dhe të falenderoj për këtë bashkëbisedim iluminus ose hodhët shumë dritë me të vërtet, sepse shumë njerëz nuk e njohin këtë shkencë, nuk e njohin çfarë është fitoterapia dhe se si mund të trajtohen shumë sëmundje me anë të ekstraktit kryesor të bimëve, duke i njohur ato nga ana shkencore, nga ana e një personi të artikuluar si puna juaj që merret dhe me studime, merret me punime të ndryshme që është në thellësi të këtyre gjërave. Doktor, të falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tim, ku ne folëm dhe për disa bim dhe folëm për rëndësin e kësaj shkence që kishte mbi shëndetin e njerëzve. Të falenderoj shumë, doktori. Ashtu dhe juve, faleminderit. Ju lutem, doktori. Miq të nderuar, ishim me Ekrem Hajredinaj, ku folëm pak më shumë në brëndësi për fitoterapinë, pra për rëndësin e bimve që trajtonin infeksionet ndryshme, bakteriale, infeksione respiratore ose të rrugëve të frymarrjes, infeksione të traktit tretës, pra infeksione gastrointestinale dhe infeksione të ndryshme të lëkurës, ku përmendëm dhe bimën e madhe Gallum verum ose Gallum aparin apo ngjitsen e vërtet, të cilën ne e njohim, por nuk ja dim as pak rëndësinë. Miq të nderuar, nga unë Luciano Bardhi dhe nga NTV Televizion, miru pafshim dhe miru takofshim.